540 ushtarë të rinj të forcave komando bënë sot betimin. Të njohur ndryshe dhe si beretat e kaltërta, forcat komando të repartit të Zallherrit përbëjnë dhe pjesën elit të ushtrisë tonë. Në ceremoninë e betimit të ushtarëve të rinj komando, ishte dhe ministri i mbrojtjes Pandeli Majko, me drejtuesit të tjerë më të lartë të ministrisë, si dhe atashet e huaj ushtarak. Terrorizmi do të ketë nëpërmjet kësaj shfaqje të sotme një parapërgjigje tepër të qartë dhe të përcaktuar. Në qoftë se amerikanët sot mburen me marinësat si elita e tyre, ne shqiptarët mburemi me ju, komandot. Forcat komando shërbejnë për ndërhyre në rast emergjence, në ruajtje të kufive apo dhe institucioneve shtetërore. Pas ceremonisë së betimit, forcat komando kanë bërë disa manovra në kuadër të luftës kundër terrorizmit, siç është ky rast në shoqërimin e personaliteteve. Forcat komando më pas kanë kryer ushtrime të tjera ushtarake, si kjo për shembull në eliminimin e një bande terroristësh që sulmoi në repartin ushtarak. Forcat komando, ashtu si dhe në misionet e tjera paqëruese, kanë garantuar vazhdimësi në ruajtje të ligjit dhe luftës kundër terrorizmit.